Konfliktet e të biri dyshohet jenë motivi ekzekutimit e ish-policit Xhelal Reçi në Laç mëngjesin e së hënës. Në këtë drejtimi ka orientuar hetimet policia Lezhës pas verifikimit të gjitha rrethanave. 61 vjeçari Xhelal Reçi nuk rezulton të ketë konflikte as në fushën e biznesit dhe as në karrierën e tij si punonjës policie. Policia po heton mbi konfliktet e të birit Besnik Reçit, të cilit një vit më parë u bë atentat nga personat armatosur në rrugën Lezhë-Shkodër, por ai dhe familja e tij që udhëtonin në mjetin që ra prej sulmit me armë nuk u dëmtua. Besnik Reçi dyshohet se ka qenë implikuar në disa ngjarje në qytetin e Laçit dhe të ketë lidhje me persona pjesë e grupeve kriminale. Policia ka shoqëruar deri më tani 25 persona, por parën konkretisht në gjurmët e autorëve. Prova e vetme lënë pas nga autorët është mjeti Toyota me targa të huaja të cilat rezultojnë false. Po kryhen verifikimet të numrave serial të automjetit për të zbuluar originën e ti, si dhe po bëhet një vëzhgim imtësishëm i kamerave të sigurisë në skenën e krimit dhe në itinerarin e ndjekur nga autorët.